Kërkesa e fundit për me rritjen më të lartë të çmimit vjen nga operatori shpërndarjes së energjisë. Enti Rregullator Energjisë ka marrë në shqyrtim kërkesën për rritjen me gati 30% të çmimit mesatar aktual. Për vitin 2015, kompania kërkon një tarifë mesatare për klientët tarifor prej 12.32 lek për kilovator, ose rreth 29.3% më e lartë se ajo e aprovuar për periudhën 2012-2014. Enti ka hapur procedurat e shqyrtimit, ndërsa kryetari i entit bëri të ditur se OSHE ka kërkuar edhe heqjen e fashës 300 kilovator. Ka propozime të cilat lidhen edhe me nevojën e të ardhurve që ato kanë për të kryer aktivitetin e tyre, por njëkohësisht edhe me një ndryshim strukturor të çmimit, i cili deri tash ka qenë me dy bloqe dhe propozohet me një blok, pavarësisht nga vlera me cilën ata kanë propozuar që të jetë çmimi i energjisë unifikuar tashmë. Në argumentat për të rritur çmimin, kompania shpërndarjes përmend edhe riorganizimin e saj, por përfaqësuesit e entit thanë se kompania nuk ka dorëzuar dokumentat që justifikojnë ristrukturimin e kompanisë dhe rezultatet e arritura pas kësaj. Kërkesa ndonë se e dorëzuar me vonesë nga operatori shpërndarjes u pranua për shqyrtim. Data e fundit për dorëzimin e rishikimit të tarifave nga ana operatorëve është 15 shtatori, afat i respektuar vetëm nga operatori i sistemit të transmetimit. Bordi i komisionerëve të erës ka nisur procedurat e rishikimit të tarifave, ndërsa vendimi pritet të vijë pas një muaji.